I dërguari i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak deklaroi të martën se me gjithë fillimin e zbatimit të marrëveshjeve për energjinë dhe targat e automjeteve, procesi i dialogut në pamje të gjerë ka shënuar përparim të paktë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ai bëri këto komente në Prishtinë pas takimeve që pati me drejtuesit e Kosovës dhe të Serbisë në kuadër të përpjekjeve për të përshpejtuar zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Fal dialogut ne kemi arritur rezultate në fund të vitit kaluar. Marrëveshja për energjinë dhe njohja e targave të automjeteve janë prova konkrete, por ka pasur pak përparim në pikpamjen e gjerë të normalizimit të marrëdhënieve. Ne kemi marrëveshjen e shkurtit dhe marsit të vitit kaluar, që do të thotë se nuk ka më nevojë të shtrohet pyetja se çfarë duhet bërë, madje ne nuk kemi nevojë të pyesim veten se si ta bëjmë këtë. Por pyetja është se kur të zbatohet, dhe nëse pyetëm unë do të thosha sa më shpejt që të jetë mundur. Lajçak tha se në Bashkimin Evropian të Shtetet e Bashkuara gjatë këtij viti, vëmendja do të jetë përqendruar në proceset zgjedhore, prandaj unë udhëtova në Beograd në Prishtinë për procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë për të kuptuar ku jemi në këtë proces dhe për të diskutuar sa përparim do të mund të arrijmë përpara zgjedhjeve.